Kryetar News ju përshëndes. Jemi së bashku si çdo ditë me mua Ester Sula për të njohur bashkimin e motit për sot dhe nesër në vendin tonë dhe kontinentin evropian. Europa veriore dhe pjesa lindore e saj do të dominohen nga vranësira, ndërsa pjesa e Ballkanit do të ketë mod të qëndrueshëm, por me temperatura shumë të ulta si pasojë masave ajrore siberike. Europa qendrore dhe gadishulli iberik do të kenë kthjellime dhe vranësira kalimtare. Njemi tani me kushtet e motit për sa i përket vendit tonë. Sipas Meteoalp, moti do të jetë kryesisht i kthjellët dhe shumë i ftohtë. Pasdite do të shfaqen vranësirat e lehta, kryesisht këto në zonat lindore të territorit shqiptar, por pareshje. Temperatura do të zbresin nga -12 deri në 8 gradë Celsius. Era fryn nga veri lindja me një shpejtësi 65 km/h, duke krijuar kështu dallgëzimi në brigjet detare 5 ball. Njemi tani me kushtet e motit për sa i përket ranet e Europës për ditën e nesërme. Cikloni Islande sjell mod të paqëndrueshëm në Europën veriore dhe Britaninë e Madhe, mbëreshje shiu e dëbore, ndërsa pjesa e Europës qendrore do të pritet me rreshje të pakta. Pjesa e Ballkanit dhe Europa lindore, po ashtu dhe brigjet e Egjeut do të dominohen nga moti i kthjellët. Jemi tani me kushtet e motit për sa i përket vendit tonë për ditën e nesërme. Sipas Meteoalp, vendi mbetet me mod të kthjellët dhe të ftohtë gjatë gjithë ditës. Vranësira të pakta do të priten pasdite më të dukshme këto në veri lindje të vendit dhe në juglindje të territorit shqiptar. Temperatura do të rriten lehtë nga 8 deri në 13 gradë Celsius. Era fryn e lehtë deri mesatare me një shpejtësi 25 km/h, duke krijuar kështu dallgëzimi në brigjet detare të ulët. Shohim tani temperaturat minimale dhe maksimale sipas Meteoalp për vendin dhe rajonin. Ky ishte parashikimi i motit për sot dhe nesër në vend Evropë. Falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë mirupafshim.